Na tregoj emrin një personazhi publik me të cilin Ed Manushi nuk ka relata të mira dhe nuk ka mendim pozitiv. Ne tani gjithë të njohim shumë pozitiv Manushin dhe asnjëri duke shkon në mendje që ti. S'kam asnjë që, domethënë jam në kod këtë pyetje, s'kam në një që mendoj që s'kam ardhur në të mira. Ta besojmë. Unë besoj zëri. Braçe. Jo, më sugjeroni jemi për braçe. Pyetja e fundit për ty Alessia Bama, faleminderit që më kishe në këtë kontë të vërtetës. Ke thënë një herë mjaft. Do jap dorëqes do merrem me këtë punë. Të tregoj me sinqer. Po unë di se unë di përgjigjen. Po çfarë sa do të thosh ti? Po. E vërtet. Okej. Harua? Jo, nuk kemi mbaruar. Unë s'ka më pyetje, e fundit. Duhet të zgjedhësh mes këtyre personazheve, këtë doje të mbaje në diell, Gracianën apo Argjirën. Mund të ulesh Manush disa sekonda? Se janë të gjatë. Argjirën. Argjirën. Fred Sakun apo Fred Sakun apo Bledmanen? Fred Sakun. Nevinën apo Benjadën? Skuqish ishi? Nevinën apo Benjadën? Ah, ja, asti këto s'ja përgjigje. Po, është do tjetër? Si nuk je përgjigje. Ka ishi. Tjetër? Shiko, kjo ka vënë dhe Alesen apo Marina Vjollcën, po nuk kemi lidhje me këtë. Marina Vjollcën do mbaje. Po, Alesja Bami në këndin e së vërtetës. Një Duart Rokitje për Alesja Bami në shumë kurrë. Është e gjithë një lojë që ne bëjmë këtu ke këndin e së vërtetës. Po juve, e kuptuat besoj që zgjodhi gzim sinematin. Gzim, kene i koment për gjeni që të bëri? Qa zgjodhi buri? Të zgjodhi ty me zgjidhje djemve të saj, dhe është gjë e madhe dhe rëndësishme. Alesja, e kishe me doli vetë nga atë shpirti? Jo, me doli nga zemrë. Me doli nga shpirti, jo me zemrë.